Ale kam për organizatorin e kësaj pramje, Zotin Nozokan, që ka pat mundur të organizojë kësaj bukur, dhe që organizimit e ti do t'jenë në çdo fest të pranishme. Atëherë, duke juruar që të kalen sa më bukur së ndës bashku, shkojmë maestro. Hajde! Thank you.
ca të të ndëruar për në situi të shkoj me një kanë që këtu e 35 vite është hitë dhe vartoj të jetit. Maestro! Kur religion zani